Jo, se unë diqysh du me mojtë vetën në rroti, jo elës në zaure. Sa të doj zemra ty. I pasë një katër fitore në te. Po, dhe në ditë në drekë që i hyna. Unë kisha një 3 ditë që kisha hy. Hyna në drekë që. Vëllai ti djolë nuk dole, po më nxerrën në ti djolë. Më kanë nxerrë dikush. Më kanë nxerrë që këtë e lapë që tu edhe një shok i ulësit. Të s'du m'ja përmen emrin për rrjetet sociale. Shyqyr, shyqyr, ja që ke dalë. Dhe e lapë. A pe një Halitin, Nuk një po. Halit Dërrishën, a pe një? Mu, me mu e ke? Po me ty, me ty. Po. Po me Halitin, në net. Me Halitin bile mu më kalo me net gatë. Demir, jam, o Demir, po ku je mër Demir? Haliti është burrë, po vëlla Haliti dele mia. A je Demir i bukës, a si Demir? Kur jem konë unë, veç 10 vetë jenë konë për veprat ndryshme. Rafsh komplet pavionit jenë konë veç për dhonë familje edhe për femna. Bravo, mo burgu. O vlla, s'kishte burgaxhi o ti. Pak, E, do më është me dytin, me vetë për çka je këtu, se i kom pas të loshe familje, kom pas të loshe me një femën, kom pas me një qik tagjit, me atë, se çdo e dytë ju konë qashtu. A e ngjo, rash burgun aty, edhe do ti kishin ardhur ca çuna që i kishin lëviz nga burgu Dubrovës. I shapa i burgu i kishin lëviz nga Dubrova ca kështu. Më shumë problematik, po shok që i njihshin, ma kupton. Edhe kur dal në shëtitje unë, edhe këta mu, o Nazar, në unë, Nazar tjetër. Ha, si po shkon, thënë, mu, i thash, që kena mirë këtu, thash, pas më në ramë burg të burrave, a kupton. Po ata e kuptun, edhe kanë qesh me të madhe, ishin katër shëtitje rresht. Qesh me të madhe, dhe ha, mër, ha, mër, Tiron, s'ma po, po tallesh, ha. Po ta prem familjes, na përpora i kena ditë përmes dënimeve, në burg Dubrovë. Si e kesh dënimin 6 vjet, 7, 5, se përpora për përdhunime, nuk i kanë dënu ma shumë se 5 vjet deri në 7. Si marsh mi vesh, filani ko 5 vjet, 6 vjet, 7 vjet. Burg i thëshme për flamuria. Kam qesh me të i thash, pas më në ramë burg të burrave, i thash. Ata të qesh gjithë. Po më sjellshin rroba mua, aty isha në dhomë me i çun të vogël edhe atë për atë punë. Pa i stregol, thonë, mos e disha. Edhe më sjellin çunat rroba, gjitha rroba, ushqime, qa, se ishta sa i hyna unë, s'kisha asnjë gjë. Edhe ma boshte mu, e, po dash kanë shumë ty haver këtu, më thoshte mu. Kosovë e bojnë. Në burgjet Kosovës e bojnë që të respekt, se nuk e bojnë tjera burgje. Po, Të vetëm të burgjet e Kosovës, shqiptarët e Kosovës në për burgje, ta herë që vjen një jabanxhi. Ta herë që ka orë një jabanxhi, që nuk u koni Kosovës, ka hinë pavion, këtë pavioni dikush atë që një sejtër, dikush një për pantullat, dikush do një kafe. Po unë po më sjellshin çunat që i kisha shoka, kupton? Po edhe që edhe po më sjellshin rroba mu, ushqime, gjitha, ai i shkreti s'ishte pas në dhomë shumë gjona, do të se. Edhe ishte alergji. Rizot e dojan. Edhe më sollën mu, stuko, patati, ashtu, biskota, gjitha gjonat e mu. U mush dhoma full, rroba, ma boni mu, ore, a verë, më tha mu, sa veta, sa njithke ti këtu, më tha mu. I thash, njoh, i thash, sa kam dalë nga këtu, i thash, më kupton. Edhe kur erdhën gjona ma bote mua, atë hajnë, a të marrë në i gjo nga këto, më tha mua, ai. E pash, e shu, thash, më erdhi gjinofa, kupton. Thash, o averë, i thash, sa jem burg me mu, qa është e ime, i thash, më shumë e jotja se se e imja, kështu që i thash, meri të gjitha, kupton. Punën jenë konë në Kosovë burg, një, dy, tre djem trëpues. Mu më ka romi njoh një, dy, tre djem pi trëpues në burgjet Kosovës. Po është interesant me një djallë trëpues, nuk e dia keni ti për Avdullah Hoxhën. Ka qenë më herët ai. E, po nga të kallëzoj një historie. Avdullah Hoxha i trëpues, E ka thyer rekordin burgjet Kosovës. Këtë burgos në hi për drejta grevë urie, krejt e kanë lëshu grevën. Avdullah Hoxha i Tropojës veç me dek nuk e lësheki grevën. Kap e kanë çu në burg Lipjanit. Atje u konë tu dek për buk, e kanë largu për aty, kanë thonë, s'guxojnë a moj këto. Kap në Prishtinë, e kanë largu, kap në Pejë, në Pejë kanë thonë në fiziu në mezërt. Ka thonë, thonë, e kum hi, tha njëherë grevë, thonë, se lëshej grevën, tha, pa mi plotësua drejtat, veç me dek, tha, jam hapi të repuje, veç deson. I vetmi Abdullah Hoxha që ka thyer rekordin në burgjet Kosovës në greva. Abdullah Hoxha pi Tropojës. E di e kam gju, por ka qenë pak më parë. Ka qenë pak më parë. Pak më parë në kohë thonë. Unë kam qenë me ata tropojan në mbiemër Kurmeka, që ishin babë e birë. Një të që. Imamen me ata kam qenë, me bab, me babën e vet kam qenë në dhomë 3 muaj, 3 muajt e para, pastaj mrapa nga izolimi shkova me atë çunin e vet. Tani me një Isufaj, Arbër Isufaj. Edhe një Isufaj, edhe i shkon i vendes të Tropojës për atë e du Tropojan. Me Ukën, po ma sa me Ukën, Ukën e kam si të familjes. Edhe i shkon i vendes një Arbër Isufaj i Tropojës. A edhe i shkon i vendes një herë kur në kanë hi bastisje, a distafi që ne reshin kampën a bastis, e na prekshin neve poshtë e kamës, si ja kanë shti durt të poshtë rrypit, me kontrollu që kur ja ka kap durt një unë delta brasë, rrap ja kapi durt, tha shek, tha, ti bastisëm, tha mua, po mos mi kap, tha, këqët me dorë mi shtërnguha. Se më tha jetim, tha, nuk jam, jam filan venit, tha, jemi malësijës, tha, ku morë, tha, me vujt burgin, tha, ju më mi kap këqët ti me dorë. Edhe meta i stafit i tha, unë të mës, tha, jo ti musë në mytë, tha, se unë e pi Tropojës, vi me gjithë babën tema në shpitanet mes. Edhe u hekën pitina, edhe ai shkon i vendest. I Tropojës, edhe ai Po, ka çuna të mirë, po edhe të Kosovës. Unë në ti Shani kam po burg edhe në Shqipëri, kam po burg edhe në Francë, po aty në Kosovë kam kalu mirë, me thonë drejtë. Kam respektu këtë, kam kalu mirë. E kam lonë vetë shokë e miq. Ja. Sa ne. Çfarë është në zonë? A mos e din ti se cili djalë O gëzë. A mos e din ti se cili djalë në burgj dhe Shqipënisë është sot për sot burgosni ma i disiplinuni dhe ma që nuk duket na për rrjetin, nuk duket na për milet, po që ka emën, që e mon emrin taman që është duhet. Si për shembull na kena Bedri Krasniqin, të rjohës dhe Shqipëni. Shqipëni. Jo të djalë së një gjithë burgos të Shqipënisë një gjë ketë, se në kom pas vllavin 10 vjet na për burgjit Shqipënisë. Po ja, një burgosën me gjetë në Shqipëni, si çifti Bedri Krasniqit, ajo na për burgje, po ai nuk e na për rrjete. Në Shqipëri ka sa dushë, ke Dritan Dajtin, ke Milano Shullazin, ke Tafilin, ke Admir Tafilin. Po, ke çuna sa dushë, ke Laertin, ka Shqipëria ka shumë ka edhe Kosova, po edhe Shqipëria ka shumë Ja, burra e burgaxhi që din me majt burgun edhe Bravo edhe i ndihmojnë njerëzit nëpër burg që nuk i keq trajtojnë, kupton? Se burgaxhiu ti e di e vllai, duket kur je i fort, duket se sa respekton doptin, kupton? Jo me e shkel, se me e shkel. Për të shkel, shkel legeni, jo burri. Kupton? Edhe ka sa dush. Qa është? Ka që ma të mirë sa du, edhe në Kosovë dhe në Shqipëri, po. Nuk... Po, që djallë, të emna që me përmen një në koment, unë në këtë i di këtë burgëst kush janë. Edhe halal zëvët ja bëhet, halal zëvët ja bëhet, Dritan Dajtit, në Tafilit, ja hësë e këtyne që kur në për rrjetet sociale nuk janë dalë pi burgjë, as nuk janë shit gangstera, e kanë majtë ato që e kanë. Ja, më po s'nihen çuna. Kena posa në do të kukësit Salihin e këtë. Edhe atë nuk e konë djemë të këqi. Po bashkim doja. Sola këtë e konë djemë të mirë edhe atë. Po, Sola këtë e konë pika djemë atë. Alket Rizoi, këtë kinga në për burgje shesh. Këtë gjena që janë në për burgje. Atë gjëna Kam që... kontakt, kam, o, Luis, kam. Ja, atë gjëna që në për burgje. Tani ka emra sa dush, o vllai, po respekt për të gjithë. Ja, jo, del për burgit, ai. Respekt, respekt të gjithë. Inshallah, Respekt, inshallah. respekt për burgosnit që në për burgje e që janë djemë mirë. Respekt për të gjithë. Inshallah dalim sa më shpejt. Të më dhënë. Ani, shyqyr që u liru është. Shyqyr që u liru. Tani vazhdon të na shkruaj të gjithë listën e çunave që janë në burgj. O respekt për këtë. Po të bërë Maqedoni, më të duhet diçka të djallë. Maqedoninë e kam një shok në burg. E una djallë një para në burg, ai. Është boshnjak ai djalli. Boshnjak është ai. Boshnjak është ai djalli. E kam shok. Emkën e kam shok, unë po Du me thonë që O Klevi, o Klevi do dali vllai. O Klevi do dali. Dje ma të mirë janë atë që atë që kanë met në burg. Kush ka met në burg, e dini jo? Rasti Kumanovës kanë met në burg kur kush si përmen, atë janë djem ma të mirë. Në burg, në burg Maqedonisë, atë janë djem ma të mirë. Janë djem ma të rimat. E atë janë djem të mirë. Ka me u po listën e të zorit. Ma mirë, e po bani live me shpërnda live. Ma mirë t'ja nisëm, ëllës me lujtën se. Ani shë ju kani. Respekt për këtë djem që ju përmeni. Hajtë se Respekt, respekt për këtë. Ja. kalu se ke. Kalu se. Kalu se. Cili është burgu më i keq në Shqipëri për mu? Në Shqipëri unë s'kam bo shumë shëtitje në burgjesh. Kam bo vetëm në 313 kam qenë. S'ka bas një burg. Burg Nazari. Po dhe, të marrë për pak, dhe. Të marrë për pak. Të marrë për pak.